Forumi i dhomës së tregtisë dhe industrisë Shqipëri-Japoni u zhvillua këtë të mërkurë në Tiranë, duke vënë në fokus mbështetjen dhe nxitjen e investimeve japoneze në Shqipëri. Në fjalën hapëse, presidenti i dhomës shqiptaro-japoneze Avni Ponari theksoi se interesi i sipërmarrësve japonez për Shqipërinë është konkret dhe në rritje, duke konsideruar forumin si platforma ideale për kthimin e ideve të biznesit në aksione konkrete për të dy vendet. Ministra e Ekonomisë dhe Inovacionit Delina Ibrahimi nënvizoi potencialin e Shqipërisë si port për investimet japoneze drejt rajonit dhe Evropës, duke shtuar se integrimi në BE rrit standardet dhe tërheq investitorë serioz. Shkëmbimet tregtare mes dy vendeve kanë arritur rreth 4.4 miliard euro. Kryetaria e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Milva Ekonomi shpreu mbështetjen parlamentare për forcimin e bashkëpunimit dypalësh. Ambasadorja Kikuko Kato vlerësoi punën e dhomës dhe konfirmoi mbështetjen e Japonisë për integrimin e Shqipërisë në BE, duke konsideruar vendin një port të rëndësishme për investimet japoneze. Përfaqësuesi i jetër Manuel Kaneko vuri theksin të tre fjalët kyçe: ndërlidhje, qartësi dhe vazhdimsi, ndërsa përfaqësuesi AIDE Sara Zotaj dhe drejtuesja e Korporatës Shqiptare të Investimeve Elira Kokona prezantuan mundësitë për bashkëpunim dhe lehtësira institucionale. Diskutimet u zhvilluan në 3 sesione duke përfshirë mundësitë konkrete të investimeve japoneze dhe historisë suksesi të produkteve japoneze në tregun shqiptar. Në mbyllje, Ponari konfirmoi angazhimin e dhomës për ndërtimin e një tradite të qëndrueshme dialogu dhe investimesh.